Në Shqipëri, lufta kundër krimit organizuar është transformuar nga një teknologji që më parë përdore nga grupet kriminale për të komunikuar në fshetësi. SkyCC, një aplikacion i koduar që reklamonte privatësi absolute, është kryer gjatë viteve të fundit në armën kryesore të prokurorisë posaçme, duke zbuluar mira biseda që lidhin kriminal, politikan dhe biznesmen në Shqipëri. Falë zbërthimit të sistemit SkyCC, SPAK ka goditur të paktën 9 organizata të fuqishme kriminale, ka kryer 10 arrestime dhe ka hedhur dritë mbi ngjarje të rënda të viteve të fundit. Sky na ka ndihmuar të kuptojmë shtrirjen e krimit organizuar shqiptar, që shtrihet në Shqipëri, në Evropë, por edhe në Amerikën Latine, Qendrore dhe Jugore. Na ka ndihmuar të kuptojmë nivelin e organizimit, fuqinë financiare që kanë grupet kriminale. Na ka ndihmuar gjithashtu të kuptojmë edhe depërtimin e tyre në administratë publike, në polici, prokurori, po dhe në organet e gjyqësore. Por jo të gjithë janë dakord me trajtimin e të dhënave të SkyCC si prova. Kundërshtarët argumentojnë se përdorimi i këtyre të dhënave përbën një shkelje të drejtave të njeriut dhe rregullave të privatësisë. Jemi përbërë faktin që kemi përgjime masive me një pajisje përgjuese ndërmjet dy serverëve të komunikimit të pajisjeve Sky, është marrë gjithë informacioni, është njësoj sikur të çmendet dikush tani të thotë marrë gjithë informacionin bisedat e Vodafonit. Pa emër, pa mbi, po çat gjesh aty. Ti mund t'i përdorish për dhënat e sigurisë kombëtare, po jo si prova gjyqi. SkyCC është një aplikacion i zhvilluar nga kompania kanadeze Sky Global. Ky aplikacion ofronte kriptim të avancuar dhe e përdore gjërësisht nga organizata kriminale për aktivitete të paligjshme, si trafiku i drogës apo i armëve. Megjithatë, në mars të vitit 2021, autoritetet franceze, belge dhe holandeze arritën t'i deshifronin komunikimet. Mes përdoruesve të SkyCC, komunikimet në gjuhën shqipe duket se janë dominuese. Ajo që mund të ju them është që numri i përdoruesve shqiptar është më mirë në Shqipëri, por edhe jashtë Shqipërisë. Gjuha shqipe është një ndër gjuhët më të përdorura në platformën SkyCC. Njëri prej përdoruesve dyshohet se është biznesmeni Pëllum Gjoka, një investitor strategjik i qeverisë i cili akuzohet për vrasje me paramendim si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal që u godit gjatë operacionit Metamorfoza në korrik të 2023-shit. Gjoka e ka ankimuar vendimin që e mban në burg në gjykatën kushtetuese, duke kundërshtuar si të paligjshëm arrestimin e tij në bazë të provave të marra nga SkyCC. Neve nuk jemi në debat me SkyCC-n. Ne jemi në debat gjyqësor me prokurorinë shqiptare dhe me gjykatat shqiptare. Kur ka filluar këtë çështje, ne na është prezantuar që prokuroria SPAK-u ka rënë në posedim të disa dokumenteve të gjetura në arkiv diku në Francë. Të dhënat e përftuara nga SkyCC duhet i nënshtrohen kontrollit të ligjshmërisë në vendin ku përdoren. Në qoftë se në Francë na del një vendim gjykate që të jetë autorizuar përgjimi i Pëllum Gjokës, ne heqim dorë. Ankimimi i biznesmenit Pëllum Gjoka në gjykatën kushtetuese nuk është sfida e parë gjyqësore kundër përdorimit si prova të dhënave nga aplikacioni i koduar. Paditë ngjashme janë bërë edhe në gjykatat europiane. Të gjitha këto vendime kanë qenë vendime unanime. Dhe të gjitha konvergojnë në tre komponent kryesor. E para, është shumë e rëndësishme mbrojtja e të drejtave private të personave, qoftë edhe në qoftë ata janë kanë ushtruar apo jo veprimtari kriminale. E dyta, përgjegjës për mbledhjen e të dhënave dhe respektimin e standardeve është autoriteti dhe shteti ku ato janë mbledhur, pra përgjegjës është Franca, ajo i ka mbledhur të gjitha këto të dhëna dhe pasaj i ka transmetuar dhe duhet dhe gjykata e Strasburgut thotë që këto të dhëna janë mbledhur në përputhje me standardet franceze dhe në përputhje me standardet europiane. E treta thotë që çdo shtet duhet i shikojë këto të dhëna, ti përdor këto të dhëna në përputhje me legjislacionin e vendit, shqiptar, italian, gjerman. Këto të dhëna të mbledhura duhet të nënshtrohen një shqyrtimi gjyqësor nëpërmjet duke ruajtur standardet e një procesi të rregullt ligjor. Edhe pse përdorimi i mesazheve të deshifruara nga SkyCC u ka dhënë prokurorëve një avantazh të rëndësishëm në luftën kundër krimit të organizuar, dokumentimi i ngjarjeve kriminale të lidhura me këto mesazhe mbetet një proces hetimor kompleks. Është një proces i vështirë që kërkon kohë, kërkon kujdes, kërkon edhe profesionalizëm.
në Skaj, ju mund të gjeni komunikime që kanë vlerë provuese, mund të gjeni opinione, hamendësime, mund të gjeni edhe thashëte. Është sfida e grupit të hetimit dhe prokurorit dhe të hetuesve që të bëjë një vlerësim sa më të saktë të komunikimeve. Dhe kjo bëhet duke i ndërthurur komunikimet e Skajt me prova të tjera, me dokument, me dëshmitar e të tjerës. Më 19 dhjetor, trupa gjyqësore e gjykatës kushtetuese do të vendos mbi këtë çështje, duke përcaktuar nëse përdorimi të dhënave të Skaj ECC si prova përputhet me kushtetutën dhe standardet ndërkombëtare. Ky vendim do të ketë një ndikim të rëndësishëm mbi të ardhmen e luftës kundër krimit të organizuar në Shqipëri.